Shpjegoni pse nuk doni të flasim për rritjen e rrogave. Rritja e pagave për 30.000 mësues, tekstet falas për 231.000 nxënës, mbështetje financiare për 50.000 student. Ju bëj thirrje nderuar koleg, me ftesën për të vijuar me diskutimet me buxhetin siç qytetarët e meritojnë. 161.000 përfitues të skemës së ndihmës ekonomike. Krye familjare që përfitojnë mbështetje financiare dhe që kanë fëmijë, 3 fëmijë e më shumë në moshën 18 vjeç. Tatimin mbi vlerën e shtuar në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Hapet votimi në parim. 83 vota pro, miratohet projektligjin parim, projektligj për buxhetin e vitit 2024. Hapet votimi në parim. 83 vota pro, miratohet projektligjin parim. Këtu seanca mbyllet.